Deri tash kemi pas të nkonë një serial që përmendat ju prej dorheqeve, prej hapave të vazhdushëm që ka pas të themi një parloj sinkronizimi në mes atyre të dorheqeve edhe si në deklarata, si në veprime, ko pas ko në njërë që ta dëmtojnë në fakt lëvizën e vendosje. Tash jemi në fazën kur tash do të kemi rast të shohim qka do të thonë ata, cili do tjetë dalimi vërtet mes nesh. Deri më tani është folë vetëm për qështje problemet të brendshme. Ajo që ka i ka bo ata të dalohën, ka qenë vetëm sulmi ndaj lëvizëve të ndosje. Tash do të kemi rast, pra të shojmë vërtet ato dalimi. Do të kemi mundësi me po qka në paska ndonë, faktë.